Një zjarri i madh ka përfshirë një sipërfaqe pyjore në bashkinë e Mirditës. Zjarri ka rënë në një sit administrative, Fan dhe Orosh. Vatra e zjarrit, sipas raportimeve nga terreni, ka përfshirë një sipërfaqe shumë të madhe dhe ka një shtrirje prej 10 kilometrash. Në rrezik janë dhe disa banesa në njësinë administrative Fan, ku janë përqendruar edhe disa prej forcave për të ndaluar përhapjen e zjarrit. Kryetari i bashkisë së Mirditës Albert Mëlyshi thotë se situata është e vështirë për shkak të sipërfaqes së madhe dhe se po punohet për të mbajtur zjarrin nën kontroll. Zjarri ka prej 5 ditësh që ka kaluar në territorin e Mirditës, nga pjesa e Bjeshve që shifni nga sipër, pjesa e Bjeshve të Fanit. Situata është shumë kritike, për shkak edhe terrenit thyr, por edhe për shkak të masivit madh pyjor. Vatra e zjarrit është shumë e madhe. Për shkak, pra, afërsisht, po themi janë 560 hektar tokë ose hektar pyje të përshkruar nga zjarri. Normalisht që terreni është shumë i vështirë, ka rrëshqitje të gurve, ka rrëshqitje të drurve dhe kjo e bën shumë problem pjesën e shuarjes, por njëkohësisht edhe don 24 orë non stop të qëndrosh përgjatë linjes për ta ruajtur. Për fikjen e zjarrit në terren janë angazhuar 40 forca të bashkisë së Mirditës, 60 forca të ushtrisë, 4 zjarr fikse dhe gjithashtu pritet të ketë ndërhyrje nga ajri.